Pasqyra e sotme e Shtypit e kësaj të prende datës 10 korrik fillon pikërisht me gazetën shqiptare. Titulli i madh, Partia Socialiste, pakti për zgjedhjet votohet në 23 korrik. Është një titull që do e gjeni edhe në gazetat e tjera. Majoranca rrëzon mundësinë e ndryshimit të kushtetutës, votojmë marrëveshjen me PD-n dhe LSI-n. Sigurohen 84 vota në kuvend, 6 deputet të opozitës parlamentare, e miratojmë, nuk mund ta lëm vendin pa integrim. Kujtim gjuzi, mua nuk më blen dot njeri. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 të gazetës shqiptare. Jurikim, rotacioni i pushtetit i mirë për demokracinë, si qarkullimi i gjakut, të miratohet marrëveshja PS-PD-LSI. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara flet në Real Story, në News 24, Shtetet e Bashkuara nuk arrestojnë njerëz, për më shumë në faqen 4 dhe 5 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme, fillimisht nga Ndriçim Kulla, do të lexoni komentin për koliqin e çmuar dhe shkodrën e tij në faqen 20. Po ashtu nga Eduard Zaloshnja, lokomotiva PS dhe lokomotiva PD në faqen 21. Shkrime të tjera të gazetës shqiptare in memoriam profesor Petrit Gaçe në kujtim të akademikut dhe intelektualit nga profesor Fedon Meksi në faqen 22. Koronavirusi, 84 të shtruar në spital, 6 në intubim, Manastirliu, masa në zona turistike, në faqen 8 dhe 9 të gazetës shqiptare. Konkurenca, tarifat 85% më lartë gjop koncesionarit të kontenierëve në portin e Durrësit në faqen 7. Presidenti kritika e Ilir Metës, verbëria për pushtet ka krijuar tension artificial në faqen 8. Tapi dhe kompensime përfitojnë 3.000 pronare. Emrat, ndërtimet e legalizuara pajisjen me certifikatën e pronësisë, përfituesit në 12 qarqe shpërndahen 581 milion lekë të reja. Nga Ornela Manjani do të lexoni shkrimin në faqen 14 dhe 15. Raporti, Organizata e Kombeve të Bashkuara, Shqipëria vendi i tretë në botë për përdorimin e kokainës për frym, për më shumë në faqen 9. Vijojmë tani me tituj të tjerë me gazetën Panorama. Titulli i madh i saj është në Tiranë dhe rreth e legalizimet, lista e re, familjet që marrin tapit në faqen 12 dhe 13. Qeveria hap tenderin për super koncesionin 4 miliardë euro, tarifa për rrugën Milot-Fier. Zbardhen shifrat, sa para do garantoj qeveria, reagon Ministria e Transporteve në faqen 10 të gazetës Panorama. Rotacioni i pushtetit si qarkullimi i gjakut, apeli jurikim, mos prekni paktin për reformën zgjedhore. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara udhëheqësit të bëjnë atë që thanë, mesazh nga Gjermania, Vadefull miratoni paktin pa ndryshime. Loja për votat, lëvizja surpriz në kuvend, 6 deputet pro marrëveshjes PS-PD-LSI. Për më shumë do të lexoni faqen 2, 3, 4 dhe 5 në foto ambasadori amerikane tek Samban në dorë mbrëmjen e 5 qershorit marrëveshjen e arritur mes palëve. Koronavirusi, frika nga Covid, kthen maskat me detyrim. Ilir Beqa të bëhet edhe hëna pushim në faqen 17. Denoncimi u vetvra në burg, gjykata hetim stafit të 313-s në faqen 11. Intervista. Polemika për Camajn, Bardyl Demiraj, ja përse nuk ishte lidhje me UDB-n, për më shumë në faqen 20 dhe 21 të gazetës Panorama. Komentet e ditës sotme në këtë të përditshme, fillimisht nga Samire Pishti, PhD, Kosova duhet të afirmojë identitetin si shtet i lirë dhe i pavarur në faqen 18 dhe 19. Po ashtu një tjetër koment nga Gens Polo, i cili titullohet dhe decoupling po na ndodh Maqedonia para e Shqipëria mbrapa në faqen 19. Shkojmë tek gazeta Mapo. Zgjedhjet, rritet presioni ndaj Edi Ramës, arjen votat për kodin e ri zgjedhor.
Bundestagu Gjerman ka kërkuar dhe dje miratimin sa më shpejt të kodit zgjedhor të arritur në marrëveshjen e 5 qershorit, si dhe zbatimin në zgjedhje pasi ndryshim. Votat pro në Kuvendin e Shqipërisë shkojnë në 85 deputet nga 84 që i duan Edi Ramës për ta miratuar. Ish kryetari KQZ Lirim Gjata flet për gazetën Mapo, ndryshimet në kushtetut për listat, ndalimi i koalicioneve apo pragu 5% do të sillnin përmbysjen e reformës zgjedhore dhe marrëveshjes së arritur. Për më shumë në faqen 3. Libri Matja në gur e në dru, thesaret e etnologjisë në breza nga Mevlut Buci në faqen 13 në krye pratë gazetës Mapo. Milot Fjerë, projekti 4 miliardë euro, qeveria hap tenderin e rrugës me koncesion në faqen 5. Sondazhi, 59% e shqiptarëve nuk do të bëjnë pushime jo nga frika, por nga që nuk kanë para në faqen 5. Peter Zingraf, topi vazhdon ende në fushën e palës shqiptare. Intervista, ambasadori Gjermanisë në Tiranë ka thënë për Deutsche Wellen, presidenca e Gjermane e Bashkimit Evropian do të mbështesë Shqipërinë dhe rajonin për rimëkëmbje nga kriza e koronës dhe do t'i japë shtysa perspektivës së tyre europiane. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Mapo. Tokat e bregut, banorët po na grabisin tokën në emër të investimeve strategjike në faqen po 4. Gjithashtu sot do të keni dhe suplementi në shëndetin nga faqja 9 dhe në faqen 11, titulli kryesor, gurët në veshka, kujdesi dhe parandelimi i tyre. Opinioni i Pëllum Nakos për sot në faqen 7 mban titullin Shteti i kthyer në roj private. Po ashtu në faqen 7 do të keni shkrimin e Mirela Karabinës, nuk ndalet Rama do përsëri universitetin. Nga Daniel Gross në faqen 6 do të lexoni shkrimin Kriza e mirë e Europës. Nuk mungon as sot rubrika ngërç e Bujar Kapexhiut me digjiturën Skema e vjedhjes. Ecim mëtej me tituj të tjerë, tani me gazetën Telegraf. Rotacionet për demokracinë janë si qarkullimi i gjakut për njeriun. Ambasadori amerikane Yuri Kim gjatë një interviste ka folur për raportet e Shtetit Bashkuara me Shqipërinë, si dhe për zgjedhjet e ardhshme, të cilat sipas saj duhet të jenë të lira dhe të përfaqësojnë vullnetin e qytetarëve. Çdo rotacioni pushtetit me votën e njerëzve është në të mirën e demokracisë. Nga ana e saj, zëri i Amerikës, Shqipëria do të miratojë menjëherë dhe pa ndryshime marrëveshjen për reformën zgjedhore, 85 deputet pro marrëveshjes së Këshillit Politik. Për më shumë do të lexoni në faqen 2 të gazetës Telegraf. Numri 2 i Bundestagut Gjerman, Wadefull. Marrëveshja e Këshillit Politik për reformën zgjedhore duhet të miratohet pasi ndryshim në faqen 3. Presidenti Ilir Meta, takime me Thaçin dhe Pacollin, bashkë me Vatën, përurojnë klubin e mbështetësve të Sëlltikut në Tiranë në faqen 4. Kryebashkiaku Veliaj përurohet memoriali i Holokaustit, akti i strehimit të hebrejve bën krenar të gjithë shqiptarët në faqen 5. Mbështetje personaliteteve të kombit. Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Eurazin, i drejtorit Auron Tares, provat për Martin Camajn si agenti UDB-s do t'i marrë kur të hapen dosjet e Beogradit. Klodi Shala, goditje për t'ju larguar halleve të ditës, Erl Kodra nuk e njoh Martin Camajn, unë e njoh Martin Camajn, është një editorial i Erl Kodrës, faqen 6, 7, 8 dhe 9. Shqiptarët në mbijetesë dhe në nkëthetrat e drogës. Sondazhi më i fundit tregon se 59% deklarojnë se kanë anulluar pushimet për shkak të varfërisë dhe mungesës së bukës së gojës. Zyra botërore e drograve, Shqipëria kampione për prodhimin e kanabisit dhe e treta në botë për përdorimin e kokainës. Për më shumë në faqen 11 do të lexoni këto shkrime tronditse. Nisim përplasjet brenda rilindjes, socialistët e Lezhës të pakënaqur me Sander Leshajn nuk ka lidhje me Partinë Socialiste. Akuza e kreut Partisë Socialiste, kryebashkiaku Rilindas, është me mandat të blerë dhe vjedh ndihmat në faqen 5.
Speciale dhe histori, kryegjyshata botrore Bektashiane, qel sot vitin a infrashërit. Dede Edmond Brahimaj, poeti i madh, do të mbetet simbol drite. Nga doktor Arqile Veshi, 10 Korriku, dita e shtabit të përgjithshëm, pra shfesta ushtrisë, fajin 12 dhe 14. Opinionet e ditës sotme për gruan e fortë dhe humane për çdo hall nga Artan Manushaqen, faqen 16, errësira e diktaturave nga Hyqmezane në faqen 6 të gazetës Telegraf. Si çdo të premte, sot do të keni dhe suplementin Pena Shqiptare nga faqja 18 dhe në faqen 30. Ernest Koliqi, themeluesi prozës shqipe, në faqen 19, Gëzim Llojdia, Shtëpia ku ka lindur Qemal Stafa, në faqen 26, dhe nga profesor Klara Kodra, poezia ka qenë gjithë dashuria ime e palishme në faqen 20 dhe 21. Ka dhe shumë shkrime të tjera, prozë, poezi, kritika në brendësi të gazetës Telegraf. Shkojmë tek titujt e gazetës Liberale. Shpëton marrëveshja, digjen listat e hapura. Ky është titulli i madh i kësaj gazete, i shoqërohet me një pamje të çlirë të Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore. Pas paralajmërimit të Partisë Demokratike se ndryshimi i sistemit zgjedhor do të përbënte prishje të paktit 5 qershorit dhe presionit ndërkombëtar, gjenden votat për miratimin me 23 korrik. Jurikim, 5 qershori duhet kaloj siç është. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 të gazetës Liberale. Faqja e fundit, ndërkombëtarizimi, 21 bursa të plota për studentët e UET-s në Suedi, Austri dhe Itali, në faqen 15. Merkel, negociatat nëse do t'jetë e mundur. Ambasadori gjerman Peter Zingraf të sqarohen akuzat për blerje votash në zgjedhjet e kaluara. Për më shumë në faqen 5. Dita e parë pa vdekje, por infektimet mbeten të larta, COVID-19, rëndohet situata shëndetësore e pacientëve në terapi intensive në faqen 4. Editoriali për sot firmoset nga Ervis Iliazaj dhe titullohet Kush i zgjidh krizat politike në Shqipëri në faqen 7. Familja Josifi dhe fundamentalizmi fetar nga Klementin Mile në faqen 7. Gjithashtu edhe kjo gazet boton opinionin e Daniel Gross, kriza e mirë e Europës në faqen 6. E lëm gazetën Liberale për të qëmtuar titujt kryesor të gazetës Fjala. Publikohen emrat e raporti sekret, abuzime dhe skandale në ambasadat tona. Pas shkrirjes së ambasadës sonë në Athinë për skandalin e pasaportave, gazeta Fjala zbardh raportin sekret mbi abuzimet në përfaqësitë tona diplomatike në 30 ambasada në të gjitha kontinentet. Për më shumë shkrimin e Ornela Beretit, të lexoni faqen 2 dhe 3 të gazetës Fjala. Dënimi i dytë për Camajn dhe Koliqin është një analizë dhe kritikë e shkrimtarit Leonard Veizi në faqen 12. Dëshmitarët e Jehovait zbulohet ditari sekret i praktikantëve. Do të lexoni në brendësi shkrimin e Evis Myrtos në faqen 4 dhe 5. COVID-19, Manastirliu, sistemi shëndetësor, rrezikon kolapsin, shkrimin e Ina Allkanjari të lexoni në faqen 6. Po ashtu sot do të keni dhe suplementin Fjala Trend, përgatitur nga Lesja Selimi, titull kryesor, të veshura me jeans, ikonat tona të preferuara në fotografitë të së shkuarës. Në kryet gazetës Fjala, koment nga Zef Preçi, 5 rekomandime për zgjidhjen e ngërçit me transportin publik në faqen 13. Portret, Jani Gjergji, koreografi virtuozi Valles Labe, do të lexoni këtë shkrim në faqen 14 që nënshkruhet nga Besnik Velaj. Intervista Monika Kryemalli na kritikojnë ata që e bën pisë LSI-në. Kryetari i LSI-s bisedoi në emisionin Hard Talk të drejtorit gazetës Fjala Roland Qafoku në faqen 7. Gazeta Standard qetë me titullin Gjenden 85 votat për zgjedhore. Bie skema e Partisë Socialiste dhe e opozitës fake. Oktapodi i rilindjes donte zgjedhje me kodet 184 dhe 339. Shtetet Bashkuara dhe Gjermania e ndalojnë. Gjermania e prerë, Vadefull, reforma zgjedhore të miratohet pa humbur kohë në kuvend, ambasadori i Shtetit Bashkuara Prerazi Taulant Ballës votojnë reformën siç u dakordsua në 5 qershor. Për më shumë në faqen 2 dhe 3, në foto
Foto e kryesore është një fotomontazh karikatur pra e oktapodit dhe e kryeministrit dhe me bashkëpunëtorët e tij hajnë atë zgjedhjeve. Shkoi më tej presidenti Meta dhe Rudi Vata në ceremoni e maniqme se si futbolli lidh njerëzit. Hapet në Tiranë Celtic Supporters Club Albania në faqen 4. Shifrat e sondazhit, varfëria dhe jo frika nga pandemia, 59% e shqiptarëve nuk do të shkojnë me pushime këtë vit në faqen 6. Neritan Liçaj, Rama, ashtu si Enveri, ka goditur dhe shkatruar kultin e fjalës në faqen 16. Në 24 orë, asnjë viktim, 82 raste të reja me COVID-19, rritet numri i pacientëve në terapi intensive në faqen 6 të gazetës Standard. 1,2 milion euro, Partia Demokratike demaskon shifrën abuzive për Milot Fier, fituesi është i paracaktuar në faqen 5. Eci mëtej, dëmet nga tërmeti, Bixha. Veliaj ka lënë në harres qytetarët e Tiranës mendon vetëm për oligarkët në faqen 7. Pas raportit të OKB-s, harta e zyrës botërore të drogave, Shqipëria e treta në botë për përdorimin e kokainës në faqen 10 të gazetës Standard. Opinioni për sot firmoset nga shkrimtari Visar Zhiti dhe titullohet Çështja Camaj dhe Koliqi në vëzhgim në faqen 14 dhe 15. Në krye të gazetës Standard, pra, ishte ky opinion dhe me të e mbyllim të pasqyrë Shtypi dhe do të kalojmë te gazeta Koha Jon. Jurikim, marrëveshja e reformës nuk diskutohet, duhet votuar. Mesazhi i fortë i ambasadores së Shteteve të Bashkuara, Jurikim drejtuar Partisë Socialiste dhe kryeministrit Rama për votimin në kuvend të reformës zgjedhore. Jurikim, 5 qershori duhet kaloj siç është, nuk mund të hapet përsëri. Pritshmëria ime është që udhëheqësit këtu do të bëjnë pikërisht atë që thanë se do të bënin, që është miratimi i 5 qershorit. Për më shumë në faqen 3. Ilir Meta dhe futbollisti Rudi Vata inaugurojnë Celtic Supporters Club Albania dhe në foto është pikërisht ky moment i çlirët ku merr pjesë dhe ambasadori i Britanisë Duncan Norman në faqen 16 të gazetës Koha. Parlamentit miratoi paktin e 5 qershorit pa asnjë ndryshim. Deklarata e Bundestagut gjerman në faqen 7. Reforma zgjedhore, Partia Demokratike i përgjigjet e Tiranës, çdo veprim i njëanshëm prish marrëveshjen në faqen 5. Monika Kryemalli, fitoria e opozitës, është e sigurt edhe me votat e 2017-s në faqen 6. Flet ambasadori gjerman për Deutsche Wellen Peter Zingraf, konsensusi për reformat të ngrihen shpejt gjykatat në faqen 7. Memoriali i Holokaustit në Tiranë, Rion Veliaj, ne dim të hapim derën pavarësisht fesë apo përkatësisë. Nga faqja 6 deri në faqen nga faqja 8 deri në faqen 9 gazetës Koha Jon. Reforma, deputetja Suzana Topi, vendimi im është në unison me atë të Shtetit Bashkuar dhe Bashkimit Evropian në faqen 4. Votat dështon skenari i PS-s sigurohen votat për reformën në faqen 13. Petrit Vasili shqiptare do të paguajnë për korrupsionin e Edi Ramës, 100 milion euro për beketin, faqen 4, dhe Milot Fier, Jorita Tabaku, vjedhje që do të paguhet për 35 vjet nga shqiptarët në faqen 5. Gazeta Tema, që me titullin Basha rekruton 6 deputet tradhtar në parlament për zgjedhoren. Partia Demokratike vendosur kundër listave të hapura për deputet. Për më shumë në faqen 4 dhe 5, në foto është kryetari i opozitës. Revolt ndaj Lulzim Bashës në Partinë Demokratike, baza kërkon grupin e Berishës, Demokratët e Shkodrës rikthejnë Topallin në faqen 4. Krim pasioni në kufijtë e çmendurisë, hetimi i parë në Shqipëri i 3 agjentëve të FBI-t për një histori tronditse që ende sot e kësaj dite nuk është zbardhur, për më shumë në faqen 7. Po ashtu dosje, historia e rrallë e doktor Rok Gerës. Edhe pse ishte ministër i Zogut në disa kabinete dhe deri në 44 në Gjermanët, me durirën e profesor Alex Budës u lirua nga burgu. Për më shumë në faqen 10 dhe 11. Në krye të gazetës Tema,
Debati për koalicionet, mesazhi Jurikim dhe vija e kuqe e Partisë Demokratike në faqen 3. Tradhtarët e luftës kundër Covid-19, oficerët e policisë nën akuzë për korrupsion në faqen 6 dhe 7. Antena brenda familjes, Carmina vendos të niset në Gjirokastër pas Fepsos. Editoriali për sot firmoset nga Merobaze dhe titullohet një propozim që shqiron frikën nga listat e hapura në faqen 8. Nga avokat Spartak Ngjela me listat hapura, Sokol Uldashi rrezon sërish Lulzim Bashën në Partinë Demokratike në faqen 8. Nga Skënder Mengjesit, paqe ka kur nuk i hidhet benzin zjarrit politik në faqen 9, dhe nga Andi Bushati, tregtar të rëndom të flamujshëm mbi debatin e spionëve Camaj Koliqi në faqen 9. Gazeta Koha Ditore ka për titull kryesor Kosova në dialog pa platformë dhe pa konsensus. Kuvendi dështon të miratoj rezolutën për dialogun, as qeveria nuk prezanton platformë. As kuvendi as qeveria nuk kanë nxjerrë një dokument rreth dialogut me Serbinë në Prag, të takimit virtual në Paris dhe takimit të parë mes palëve në Bruksel më 12 korrik. Shkrimin e Fitim Gashit e keni në faqen e parë vijuar në të tretë. Foto e ditës nga Alban Bujari, 8 të vdekur nga Covid-19 dhe 207 raste të reja. Është një moment, një pamje fiksuar dje në klinikën infektive të Prishtinës. Qeveria përdori arsyetim të rrem kur nuk e përkrau projekt ligjin për Covid-19. Kabineti qeveritar ka votuar kundër nismës ligjore të kryeparlamentares Osmani në cilën lehtësoheshin masat kufizuese ndaj pandemisë. Shkrimin e Besnik Krasniqit e keni faqen e parë vijuar në atë të dytë. Ministria i rikthehet qendrës së librit që e premtoi para 4 vjetësh në faqen 14. Apostolova e zhgënjur pas nga mos ratifikimi i marrëveshjes ndërkombëtare në faqen 4. Veteranët e UÇK-s kërkojnë zhbërjen e speciales për më shumë në faqen 2. Universiteti i Prishtinës vazhdon mbajtjen e provimeve brenda fakulteteve në faqen 6 dhe kallëzim penal ndaj dallkut, hetim ndaj policit që përdori sprejin për më shumë në faqen 21 të gazetës Koha Ditore. Gazeta Koha e Shkupit, Chelsea te Merkeli është titulli i madh i kësaj gazete. Maqedonia e Veriut në Bashkimin Evropian. Në foto, Angela Merkel, kancelare e Gjermanisë, shteti i së cilës drejton këto 6 muajt e ardhshëm Bashkimin Evropian. Negociatat me BE nuk paraqisin shënim të ligjeve, por deri në masë të caktuar dhe betejë me Bashkimin Evropian për mbrojtje të interesave kyçe, ekonomike, sociale dhe tjera kombëtare. Dallohet qartë që Maqedonia e Veriut pothuaj ka nisur negociatat dhe ka problematik tjetër. Në faqen 3. Amnistia do të diskutohet pas pushimeve në faqen 6. Miliona mysliman u prishet ëndra për haxh, për më shumë në faqen 8. Dinamik e re në dialogun me Serbinë në faqen 8 të gazetës Koha. Askush nuk dëshiron punëtor, është në faqen 7 të kësaj të përditshme. Premtohen reformat, praktikat mbeten të njëjta në faqen 2. Maskat nga frika e gjobës, jo përmbrojtje nga virusi në faqen 6. Sezonin e ri do t'i arrijmë qëllimet tona në faqen 12 dhe dështimi në Srebrenicë në faqen 10 të gazetës Koha. Gazeta e fundit për sot është pikërisht Panorama Sport. Derbi i frikës edhe 3 me Covid tek Partizani. Sot është Partizani Tirana 20-45, pozitiv edhe Çinari, Mala dhe Kote, klubi i kuq do luajë me Tiranë. Pra pas skenat, Sormani refuzoi të stërviste të kuq pa dalë përgjigjet e testeve. Formacionet si pritet zbresin skuadrat në fushë, Jasir Hasani fiton Partizani, Jakush e vendos sfidën, hetimi për Bylis Tirana, çfarë thanë dëshmitarët para Komisionit Etikës, Kaplanaj nuk mbaj përgjegjësi për ata që sjell Tirana në tribunën VIP. Ekbo të luhet Partizani, le të aktivizoj të rinjt. Nga faqja 2 deri në faqen 7, pragndeshja e mbrëmjes sotme që pritet me merak të madh nga gjithë Shqipëria në foto është pikërisht një nga derbin që zhvilloi në Albanian Stadium, kuptohet me publik. Vllaznia Xhaferi, sponsori i ri, arrihet marrëveshja biznesmeni, ja plani im për ndryshuar klubin, faqen 9. Ish kapiteni Bledi Shkëmbi, Skënderbeut i duhet një vend në Europë.
Trajneri, replika e Mengjesit, gjylës ja dhash përgjigjen në fush. In memoriam, Luan Shatku, basketbolist dhe mësues i shquem nga Filip Guraziu në faqen 14 të gazetës Panorama Sport. Nga seria A, kumbulla i bën keq Interit, Conte mediton largimin në faqen 16 dhe 17. Post Milan Juve, Szczesny e provokoi te 0-2, ja si Rebic u akmor në faqen 13. Angli, Man United bën golead, Arsenali mbreti kartonve në faqen 22 dhe Gjermani, Birov, tradhton Bayernin, Havertz shko tek Reali në faqen 17. Këto pra janë titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme.